me që Rafiala fëtojnë në studio dhe një për një film me titullin Streha me Sreve, është një film që ka qënë duke dje premier tek uh, millennium dhe një i keni në të gjitha kinemat të tiranës. Streha me Sreve, me regjit Robert Budinës, a i më ka arës të të berti me dy aktor, a i që Arben Baraktaraj, që jetë njëri, një aktor shumë i famë që kemi parë shumë filma jetë në Shqiptarë, po dhe të huaj, dhe Esela Pysyli, i të fëtojnë studio. Bert Budina, Asela Pysyri, Arben, Bajraktar Aj, apo Baraktari? I? po. Baraktari? Raj. Aj. Unë kam më me i... Ska. Ska roble. Me i bje shkurt. Kënajsi që kam në studio. Filmi me me. juaj, filmi juaj duhet parë pa tjetër. I vetëm se është filmi jotë, Berti si regjizor, dhe ku luan në përvesh tjerave Arbeni dhe Asela, po edhe sepse u hapë dhe sinepleksi në, në qëtë uti e di, përvesh se është e tegu. Kështë që unë kam dhe tre, dhe tre bileta. Fantastikë. Kam tre ftesa në faktë. Nuk jam ftesa, janë tre bileta, një për Arbenin, dyshë është një biletë, kam Ka përshqimës dy bileta, për në Janë dy bileta në fakt. Dy bileta dhe ne shkojmë shikojmë filmin i tonë. Filmin <laughs> tuaj. Po kam përshqimës se ju do të jemi njërëzve miqve tuaj të shofën e bërë. Në sine plekjën e... Streja, me sreve zonja zotin, për gjithë ju që se keni para, ako ma në faktë, s'keni fajka, vedhe 24 orë që ka da në trek, Lelio trailerin, Shikojnë, të shkojnë të rani dhe të rikëthejmë në studio. Shikojnë një qikë shik fotografi, një mazhet, e selën ardeni dhe gjithë të ja shikojnë. Êtë punë e Bertit, një punë të revjeqarën. Këti e që i atje? Nuk qështë për më. Pas këllë e marrëve të njitë me Fedi. Për ty, babë. Këshë pas marrë më, a dhe? Në lajtën është një fresk katolik. Shajtë rakonë se Allah është i më shërshë të të Nuk bënë mërë, nuk bënë me i bë bashkishe gjami. Po yeah. e marim na, po e marim ta. Kishtë më buri edhe ote o dhe i denë për medagjëmi. me da gjami. Me e bërë qefin asaj. Njëzit po e dojnë shumë zotën. Asme me i ka njën një i tjetër. E po këshu jenë. me treve, zonja Zodrin. Premiera ishte dje, po jo? Ishte Mirjana mi sot është në kinema Cineplex dhe gjithë kinema të tjera. Në por, -Tiran. E fakt, që është kjo histori, e fakt, është, është një fabul shumë interesant, e fakt, është një gjetje. Dy fe, një tempu, një drame vendosën në Shqiprin e Thel, rurale dhe tradicionale, një trajton një, një njari të pasakont, unitetin mes mësë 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 të cilët ndarë me styre një gjami kishë të përbashku. Kjo është gjami e bukur që vend të dy të njëta godin. Së më kështë shkuar në mëndjë Streja me sreve është një, uh, një dramë delikate dhe fisnike, në bjarit e në lirive personale dhe atyre fetare. Bravo, Bert Budina, dhe kemëri tonë një super duat të rëkjitje. Kalim dhejë, janë, kalim E vetë me e gjithë të është është fiction, kjo kishët e gjamia që është qishat. fiction. Dhe ta themi dhe jetë. Së për i moment, unë për i moment dhe vërtet, doja të ishte vërtet. Sepse dhe mund t'i prekim besimtarët... Preken thua? Po besoj që preken... Tu më kërse e ruen shumë Shqipëri... A, shtu thua të... Me isen ato zona ndekë ka shumë të të preken, të drejti. Ne nuk duhet të shofim pjesën e jashme, duhet të shofim pjesën e brëndshme të besimtarit. Kështë që me se edhe filmi është bërë me këtë qëllim dhe sigurisht i rruan sa raporte. Pra ndaj që... Ta një parë se më flasër pak për filmin, më thuaj, më thuaj dy fjalë për dy aktorët e bukur që kemi në studio, Estelën dhe Arbenin. Bertë është ere parë që ti punon me të dy këta, apo është... Apo të e, dhe të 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 është ere parë, është ere parë... Si i gjetë e mdrego, pak të gjithë e vogla, zdo më përqenë mua. Se shkoj në mëndje, si i si pesë... është si shumë e thjeshtë. Skenari, Skenarin duket është të dhe i Jo, ideja është e Sabinës edhe skenarin e filmit. Sabina që është bashkëshortja jote është dhe producente e filmit. është dhe producente filmit, po, e filmit. Po skenarin e ke bërti? Po, skenarin e kam shumë i tunë. Bukur. Edhe me që bëra një skenar që ishtë në dialektin gejk, ah? e para u ngushtua shumë zona e përzidhe dhe saktorve. Ah? E dyta, Beni... Uh, Përse shqivje ka? Përse se ngushtove zona e aktorve me që ishtë në... Se duhet flisë në dialektin gejk. Që do të të mirë, oke, a beni nga, dhe kohë, nëse është në katë të vjen nga qyteti. Këshu që... Këshu i që... thënë që të... Që të fliste po të njëjtën... Pra në rolin kryesor është Arbeni? Arbeni është në rolin kryesor edhe... dhe Esela. dhe Esela. Mm. Beni është shumë ekspresiv, mund mm. kam parë shumë filma, jo vetëm filmat e famë shumë të kam parë mm. filmat e... Që që do i themi, se i kam mund këtu, po të desha thikë një gjesin të ndërë në cili. Dhe dhe të shkojnë mundja... Si të shkojnë mundja të Arbeni? Dhe më shkojnë mundja, ë, ishte pëthuse në 2-3 emrat e parë. Dhe shkova direkt e parh, dhe ishte shumë e vështirë. E personalisht? Jo, nuk e njifja, po ishte shumë e vështirë që këputeshe nga, nga impresion i Benit. Nga ajo që përfajson në uh, ekspresion i Benit. Po ku e kështë zbuluar Benin, Berfe, am kurios të di? Po Beni është po, shumë i njërë, është shumë i njërë në... Po po ti, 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 ti ku e kështë zbuluar, se di që ishte njore, njërë, e se Beni ka qenë, tu i kam bërë. Po kam zbuluar në ku kam parë, kam parë filmat par ku ka lujtë, se m Të tekën pa tjetër, pa diskutim, për nuk e mbaj mund, ka që në tekën e reporter, se mbaj mund mirë. Pas taj pash 2-3 filma tjerë, me cilët mm. u vura kontakt me Benit dhe me Menqo. Kam par një 2-3 filmat e digitalbi, se tani për këpëtuat ku ka lujt uh, role gati mbështetës protagonistë, dhe sigurisht që është një... Ishte një gjithë shumë e veçanë për mu, sepse nga përfejson një është zakonisht mirë. Nuk ta lëmë këtë se nësë më këtu këtë furqët me thonë drejtë. Je, po, mu së për furqët, më fjeshtë dhe dhjetë jo, kontaktin e parë. Po, po, jo, du të themë që Beni është një profesionist i është Në yeah, shumë e vështirë është. E ke parë, e ke zbuluar si po, gjithë të tjerë, pra, si spektator. Po, po, si, si spektator. Si... Si... Dhe da thimë si, si, si spektator. Po. Dhe më më braba, përste, kur u vunë kontakt, pasoj e, dhe e gjithë. Tek, dhe shkëmën e direkt të e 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 të Nuk mund të aje që është do të nga më vërë. Po përse, që të përfështirë ti, regjizorit dhe piktorë, është fytyra e ti. Fytyra e ti, e profesor... Mosë nështë të gjënë taksirat e kësë aktorë, jë. Mosë nështë, jë mosë nështë dhe një shofin sytë e tu, në fakt janë të të bukur, të dhe thëmë. Dhe bukur janë shumë... Janë dhe, fiction, er, janë dhe frikshëm e paseri, pasere, janë dhe frikshëm se ka një njërë dhe ka një... Mm. Ekspresiv. Në, pra, shumë, në, në pra nërësht... regjizori të tjeta e këtë ka pikësi gjithë foti. Pa tjetër, se përse dini e përfajson atë, e përfajson atë geografi në cilën është vendosur filmi. Mm. Shui uh, që ishte shumë e mështirë. I më që u budina. Pas taj, a? pas taj, uh, për e selën... Duet... Për e pas taj, po, po, po më baruam me benin, më baruam me benin. Po më baruam me benin, sepse dua t'i letë flasin dhe ata. Po për të flasin, po dua njërë fjanë e regjizorit e plakse. Shko për mos ishe ti, zdo ishin këta. Mirë më mirë, jo. E ti që... Pa tjetër, po ka dhe një gjithë tjetër, shumë që e thonë të tërë. shumë nësi aktorve dhe harojnë regjizorin, fakt, dhe skenaristin. që Këshu e thonë të të tërë, po ka një dëshimë. me pjesën e jashme, prit njerë, aktorët janë të bugur, po, dhe të marrë një vesh e ka bërë tekstin. Po ka një qështë e bëqarë, po parë rrimin ku jemi. Po po tjetë e fa. E di kushe është historia, do me thonë, sigurisht e skenarisi realizori e lindin, qështë po po pospatën kimime të tërë, shumë e vështirë që qështë e atë shkoj për për mua si Bert, si Krius, mm. nuk nuk e vë rregull, është shumë e rëndësishme kjo kimi që krijojmë me bashkëpunëtorët e mi. Që kur lindi ideja nga Sabina, komunikimi që patëm si e çuam përpara. Po më fal të bezisë pak tani. Kjo Sabina si vati në mendje prapë. Që Ç'është ky fiction më burt tani? Kisha xhamia bashkë. Arian, Arian. Më më është, fos, është historia. Se ta shpikësh këtë gjë. Është historia e Është një e vërtetë. Është historia e Kishës uh, Sh. Shën Stefanit në Shkodër. Po. E cila Në basi u pushtuan nga otomantët këtu në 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 kalë. Në kalë, në kalë që është kanë bërë dhe mesha aty dhe pastaj. Po do të kuptoj, do të kuptoj. Pra, ku mbaron realitetit dhe ku fillon fikshioni? Është historia që ajo kishte një kishë për para, në mbas pushtimit u kthyen në gjami. Në gjami. Por u në basi ishte bërë një depo armësh në në e mbanin otomantët. Po si është tani më ka oportunitet në Stamboll apo jo? A ka qenë a ka qenë është pak paka shumë e një dhe gjithë. Tani është bërgjami, kështë ashtë në shumë. Dhe atere, atere nuk është se ata nuk e dinin që kështë e qënë kishë. E dinin shumë mirë, por thjeshtë banorët e asaj kohë i kërkuan, i kërkuan vezirit, kështu pak në shruan në nësatë momentët. Dhe se o konvertuan shumë vëgjëra, bëjo? Shru... U... I thanë e tani e kemi atë... I sori brilante është kjo. E kemi gjamin, mm? uh, katolikët nuk e kanë, dhe në atë kohë një vla katolik, një vla mësliman. Bugur. Shuj që i kërkuan për këta që pak një atë në në realitet. Një erë, një aftë, a përdorin ata. E pranuan, e pranoj veziri, e firmosi dhe falesh në dy palet, një erë, një aftë. Kjo është historia e hershme. Bukur. Nuk e disen kush është viti i exakt që ka ndonë, por është në base viteve... Dhe ku fillon fiction tani? Fiction fillon në momenti që Shht, neve e bëjmë një historin ton... Fiction i fillon kër a? ne e bëjmë një historin tonë që fshati nuk e di që kjo ka qënë kish dikur. Edhe për ta të bërë këtë imajë Të, të prekshëm për publikë... Pa, duhet kryuar një një Duhet kryuar një gjarje. Shati zdim të gjithë ka qënë kishë, pra. Po, zdim të gjithë. Këshu, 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 dhe ata e dinin, po thjesht nuk e përmëndin në një loj kuptimi nga parët e tyre. Mm? Kjo është pak paka shumë, por unë nuk, sigurisht kjo është background, është një gjithë shumë e veçantë, sepse u vlerësua edhe jashtë, kjo mm? një gjithë tilë, u vlerësua jashtë zemërën shumë, por për mënyrën se si trajtojt filmi nuk është se ti thua që kjo tempull ndajt realisht, ndodh apo nuk ndodh? është një dilem, do me thënë. Ben, ishe këndërshtimi regjizori, sigurisht. Po. Ta ti, ti si aktor, si e përjetove kur dhënë skenarin. Kur dhënë të bërë skenarin. Gje e parë që ishte. Që të ndjesë i e parë. Një gje e parë dhe është një gje që e kam shumë rëndësi. Kur lezoj skenarin, më mdoam, shkëputëm, tizolohëm, dhe ta lezoj në vazhdimësi, pandërpreje nuk ka të ndërprerje, as kafe, as asgjë, po ndërsi. Nga fillimi në fund. Nga fillimi deri në fund mm. me një informarje, si më thanë. Ëm mm. uh, dhe në e parë ishte se uh, skenar nuk ishte i lehtë. Ëm mm. se është fletë edhe për një personazh që është shumë i vetmuar, që është edhe i izoluar në një, një farë mënyrë. Ëm Por në njëjtën kohë e kishte një një tërheqje, një, një mister. Mm, mm. Kishte mm. për brenda vetes mm. një mister. Ishte shumë i heshtur. Një tundim po thua thonë një tundim jo. Më shumë se sa një tundim. Da, më shumë se. Është edhe pak mistik personazhi. Mm, mm. Nuk është personazhi një shtrese vetëm e parë. Mm. Dhe kjo ishte shumë interesante. Edhe për vërtetë ishte edhe një detaj që gjatë leximit më brequ. Ishte fakti që ishte bari. Un vet, kur kam qenë fëmi, kam kalu kur jat në kullota verave. Ku si në zhvanë? Në bjesh këtë i janë bjesh që janë, në vërtet, alë, nuk janë larë nga Valbona, me thonë, mm, mm, në no? vazhdimësi i bjesh këtë në uh, Dhe... U lëmë të rova, pëse? Po të Ashtu, detaj, kër, nuk e dje kërë shkuar. Kër, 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 nuk e dje si farë. Rolin e bariu, do më thonë, që më këtë kemë fatin me lutë një rol të tilë, Pra të preku, të rikëthe në familinë të të, të, të të hershme, apo jo? Do më thonë, Më shumë se aq, do më thonë, ajo, erdi, gati, kishte momente, kur gjatë gjërimit, kisha valë bërtet të që jo vëdëm vinim, po më, më shtynim. Në dole dhe di shka veçantë. Në di veçantë, jo, më shumë se, se s'ka lidhe vëdëm me veqime. Uh, Dhitë, bon. që besingu i ka, si mm. kopet, mm. në skenën e parë që bëna me to, më ndoqenë, Si të ndoqen, shkuptin? Ndoqen, ndoqen. Ndoqen nga mbrapa? Po, erdhen. Do dhe më thënë, neve kishim logaritur shumë shumë se sa kuadrë duhet bënim, dhe unë unisa më erdhen mas. Po si ka mund të kjo? Nuk e ditë, të pjusim dhejtë. Jo, jo, jo. Jo, më thënë, që gjithë nga mbrapa, jo. jo i nga përgazditë që i bën bashkë, sepse, A. sepse, ta i gjithë, dhe më thënë, pë do mësoa me me di do të thon kishë zgjigur përgatitje por çfarë më thoshje, je a ishin kur shok një në fillim kishin të ushqim nga pra <laughs> e, <laughs> e e përsa ke bërë plak e i që interferuar që intervruan në jetën e në jetën e e familjes në pjesën e familjes së arbenit <laughs> pa dashje e ke bërë Dashi, se ku e thire nuk kurse e di apo jo që do të e i vokur rindi me dhitë ditla. Jo, jemi takuar në Prishtinë, jemi takuar në Prishtinë rreth një kafje dhe këtu Ta ke thënë, Ta ke thënë detaj. Po ti që kam qenë unë. Më Mpyti, po ti e di që un kam qenë chimbarin. Po pra ja, kjo është pyte që jeni në mom. Po ti nuk pa, kaj e ke chimbarin apo jo? Ti ti shoqëroje dikon një dritur apo jo? Ti më the që ishte fëmijë. Jo, Po nga mosha 6-7 de, de vjeqarë, deri në moshën 14 vjeqarë. Pyta! Vala! Ua! 7-8 vjetë o plakë? Po, për shdo verë, në bjeshkë, bashkë me modrën e vogëlë, Ja dhe vlazërit, do të që më të mdoj, për nejë se tashtë i kështë një histori tjetër. E për kështë një histori për të kuptuar se që ndodhë i pasan i jetë në Arbeni, pra se shkoj të Sela. Në fakt, Arben Baraktar, a zënërëzotrim për gjithë i që nuk e dini, se jeni të papë mundë dhe nuk jeni që e flinje, do shkojtë e të film, se të se do ju gëtojt një aktor shqiptar me banim në Fransë që ka marrë pjesë në projekte në dyshme filmike dhe teatrore në Europë, por jo vetëm. Mes të tjerash, Abe Baraktar, ju me sigurje kërë parë në disa role, për shumë të roli i Anton Dolehovit, të Harry Potter, ose për shumë në 2007, në film 2007, së kjo arben. Po, ka qenë në 2005 dhe në 2007, ka që në, 2005, në 2007, ka, ka që 2007, 2007, 2007, dhe a. po, bravo, dhe Harry, Harry Potter and Deathly Halves, në 2011, me regjitë David David Jets Jets po. ose më shumë rolin e Markut nga tropoja në filmin e famshëm Taken Taken apo ja thashmir po. Taken nga me regjitë Pierre Morel është franceski Pierre Morel e është shbelg po, e franceski është franceski në rolin e St e Strazinskit po. në filmin Saras Kej po. Qersi Saras dhe vitit 2010 po. që të ratonë fatën e një familje e brejt gjëtë luftës dytë botërore në Francë në rolin e hartë kuanonit në adaptimin e romanit Viktor Hugoz, njeri u që qesh në 2012 në me regjitë të Zhon Pierre Amerist, dhe në rolin e Darkos në filmin Liberté, Liria, dhe i 2009, të regjizorit Keni, ke të minjohur Tony Gatliff. Keni luat u gjithashtu arben në filmat Of Gods and Men, për ndit dhe njerëzit, që ka marrë shmimin Grand Prix në, në Cannes në vitin 2010, dhe në filmin Polis, është një film shumë i famë shumë kjo francesë, në faktu, bukito është pak atë femërë që luan të ati, aktore në femërë, uh, si kështë e emërë? Rëgjëzori është, ma Si? Ma i bravo, oh, po ajo si është rëgjëzori, po ati ka qenë aktore. Ishë uh, ish gruja e Luke Bessonit, ish luk bravo. Ishë groja e Luke Bessonit, bravo. Po si e ka ajo, ka. e ka ma apo ma i venë? Ma i venë, ashtu ka. Ma i ka. Ka përdi një film dhe një së fundi, pra me vënson kaseri në Mosgaboj? Po, mës pikrish, po. E famshën shumë kjo ma i venë në Francë, është bërshume famshu, kjo është, është arabo-francesën, duket. Për zonë nuk e di. Po mm. e... shumë, edhe këtë film Polis është një film hit në Francë. Po, ka pasur publikun e vetë. Ka pasur në publikën e vetë, pa po parë. Pa. Polis, shkojtë me dy së në faktë. Polisës e. Pa, nuk është polisë i policia, po është jetër gjë. Jetër gjë, pa. pa që. Që. Uh, po, ka ma pri... Pri dy zhjëri ka ma ka marë qimin e jurisë në vitë 2011 në Kanë. Uh, o, kemi dhe një foto të Bert, Bert Budinës, Ledionë Kanë. Ziri e që të beri të shofi, me siguri e ka arruar, se kur e ka vëndit e këtë profil i ESI, i WhatsAppit. Për që e shumë foto e ote plak. E para, se ke zjetë të imitosh, ke bërë fix gestin e Marcelo Mastroian. Bërë virale, bërë bënë shumë veda. Vërtet? Shumë e bukur plak e foto. Me siguri ke qëve pushime, për që e finë tëndë, nuk e qënë gjerë. Shkuam për festival në Kamës. Në aftoj një migujon nga Meriga, producent në Kujvud, për të ut ose për shumë pasaj në Kosovë ke qenë në keruat rol kryesor Arben Bajraktare të filmi heroi në vitin 2010 me regjit të, të kryesiut, pasaj të filmi Balkoni, të Lost të Exil, të ke përnuaj i dhe të atërë, më shumë, por, më shumë, por, më shumë, shumë pasaj në jo të është filmi, ja, jo, sa të atërë e benë. Jo, dyjet, vërdet. Dyja. Dyjet, dyjet, ja, këtë vit në patën, po është u patën, mm. kam pas uh, dyja angazhimin me trajit gjatë, Ha? projekte televizive, por edhe të Ti tani, tater, ku, je, ku, je, ku, ku je rezident tani, Arben? Në mi në Paris. Në Paris? Në në Paris, po natyrisht, eh, kam pas fatë me punur në shumë projekte në dërkomtare. Në dërkomtare? Edhe në Amerikë kam e... është Po, kam mm -hmm. punur dhe aty pak. Edhe aty pak, po. Pasaj në filmin El Desentiero në Spanjë, 17 nominime me qmimin Goja. Po, ishte këj vit. Vitit kalum. I vitit kalum. Të tash, thënë... Në serin, në serin, uh, po, kjo serin uh, po kjo seria që është kjo si fi mishën? Uh, uh, po, science fiction. Është, science fiction. Po, science fiction që ndodhë në apsirë, është personajë Vladimir Komarovi, që është kosmonaut i parë që ka vdekur në apsirë. Dhe atë gjejmë gjallë. Dhe kjo është nga BBC-a? Uh, BBC-a ka difuzuar, Aha. e kemi produar pr pr në Fransë, dhe më thon, Dhe ti ke për rolin e kozmonautës Kumar... Vladimir Komarov. Garole, thon, intriga, par, uh, dhe, uh, Vladimir mm -mm. Komarov që është një nga role, dhe më thonë, intriga, tërë si sezonës parë, është rreth psikologës Elen dhe Vladimir Komarovit. Dhe më thonë, është kretin intriga si të rreth, rreth këtyre personajëve. Arben për reaktare, duhet të ti e dhe artistë bashkëpontori trupës teatrore Global Arts Corp. Corp, Corp. suet? Po, Nga, nga New Yorku që bën studime teatrore dhe antropologike në bikujtesën dërbrezore në vendet që kanë pësua nga konflikte e luftra gjithë dekadeve të fundit, si përshumë në Afrikë të Jugu, në Kambodja, në Ruan, në Kosovë e tjere tjere. Po, është një, është një pun krecisht në dryshë nga që bëjmë zakonisht, mm, mm. punojnë bashkë me Michael Lesek, Na? dhe është pun më thellë, si me thanë, um, projektet marrin më shumë shumë kohë, marrin 4-5 vite. Dhe, dhe do tash i është një film dokumentar që do të dalë rreth punës që kemi bën në Kambodja, se shfaqja që ne bëm në Kambodja, da. u zgjod për 20 vjet të gjenocidit në Ruanda, u sollën, shfaqja jonë u sollu shfaq në në Ruanda dhe Bilës ka luajtur para mijëra njerëzve, domethënë ka qenë diçka shumë e prekshme, se e te kalon teatrin ë teatrin ë e sallave. Është qartë. Po um, ku luat kjo shfaqje? Në është lujtur në Kambodja, në Randa... Jo e ka të në kuku, nuk është lujtur në ambient të bjullura? Jo, është lujtur edhe të bjullur, ah. po edhe jashtë. Do përdo mm. ka lujtur edhe në përkampe të refugjatëve në Afrikë dhe mm. ka qenë mm. shumë e prekshme, në mërdejt, shumë e prekshme. Mm. Arben, se Kemi prap, Lidio, kemi një shëtitje tjetër të vogël? Po dhe një të fundit, po. Po pra, fix, dhe se faktu dhe pjusi, Arbeni, sa, sa vjetë u bënë Arben që ti jeton në Paris? 22 vjetë. 22 vjetë. Tani me këto që i lexon, me këto i elekte verë dhe patë në një komunikim të një gjikë të ko, apo nuk e qenë shumë në Paris të ko? Jo, isha me gjerimin vërtet në Belgjik. Po në Belgjik, edhe aty pati, edhe ty pati, Nuk u blokohen në rrugë, në ndoj gjë nuk patë në një blokim. Jo, për skadar tjenë, protestet tjenë gja normalë dhe në qosë të blokosh. Nuk ka rrugë. Në është në regu, do protestet respektohet. Po e vërë që më duke se e hodhi Macroni, ashtu dhe që i gje për qau. Nesë nuk ka përndon të gjë madhe. A ka dhe kam palmruar akt sënë këtë, dhe aktin e pesë në rëdonë dhe dhe në një gjithë. O përluan të një nga filmit e kjo. Po, po, situata është të tensionuar gjithë ndaj në Evropë. Po, Bo, në që në po, po, në po, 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 tensionuar. po, shumë të tensionuar. Bo, shumë tensionuar. Mm. E, uh, Arben, edhe pse ti karira jose është e gjatë vërkoa, po jo, ke marrë pjesë në filma, ka përshtyme edhe me, me budget të mafë. Kush ka qenë film budget i më të mafë që ke luë dërta një, Arbena, mund të mafuash? Du të ke Po nuk kam shumë si kur të rasti regjizor nga Shqipëria për shembull që ë uh, si puna e Berti kështu. Ti ti vjen me me po ti të dëshirë që shkon vetë tek ta regjizor të tjerë për shembull që kanë një buxhet shumë të madh. Po. Por ti nuk kanë si fare jo, pa gjestë në çfarë rasti. Më rëndësishme është roli, roli, situata dhe ekipi. Natyrisht se një film bëhet bashkë. Po, po po, por nuk kriteri jot i parë nuk është pa kur kur jo, të rasti. Jo, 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 jo. Jo, jo, është shqiptar kur jam i paguar nga projektet që paguajnë më mirë, mund t'i ja ofroj vetes punoj po edhe me projektet që i du për shpirt. Dhe ky projekt i Stremareva është projekt për shpirt. Në shikon? Le, ja ku dalon një aktor i vërtet nga një aktor falso. Do ato kiti e për arben barakta e së tri. E kemi shpiku këtë duat o kiti në këshu. E di, e kemi një. E pash, e pash, interesant. E, edhe stem tani shdojnë mision, ku kopion në shisharë. E, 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 Disi, e, kur ju pa ashe bot për herpar, mu duhet vetja si urbonin plastik atërre në shkollë, se është një gjithë qëtë diqë. E bukurës, e gjithë të janja po. E di me di mm. po, kështu i di qikë. E tari do shkojmë të Estela, dhe dhe bëjmë një gjiro të Esela Pysyri, do të tiri ju dini që MBM-in e Eselës unë e kam shumë gjamë, <laughs> se arqen vjenë në studio nuk mund të rritë do të pa ndaluar pak një stacion të vogël të, të MBM-ri, Esela thjesht qesh dhe ne vazh dhe e për të promovuar filmin që zëta unë bisnit, ta shme kemë gjitha kinema ma tre amesrëve me regjitor Bert Budinës skenar dhe regjitor Bert Budinës produksionin nga Sabina Kodra përse nga QKK por jo vetëm me rolet kujesore Arben Baraktaraj një super aktor shqiptar për 22 vjetës në Paris luatu në disa filma të njohë në dërkomtarisht dhe Estela Bysiri një aktore gjithashtu shumë a njohë për gjithë ju Kemi gati trailerin i cili nuk është një trailer si gjithë tjere, duke është farë komercial, është nga dalët, është nga dalët, është të cëllët. Shikoni trailer të filmit dhe, filmi dhe rikëtemi në studio. Ja, ledjo ka gati. Shikoni, strea me sreve. është baba? Po si e dije që ishte atje? Që është Po s'ke dhe marrë dhe të mitë në të Për ty, bab, kësh pas marrë në adhe. Më ajtë në maftë. është një fresk katolik kuptonë Allah është i mëshëshë me të njërzimi. Po nuk banë mërë, nuk banë me i bo bashkishe gjami. Yeah. Po e marim na, po e majnë ta. Kishë më buri edhe u të hodhi dhe në për me ndonë gjami. Me e bojë qefi në sajë. po e dojnë shumë zotin. As me dojnë ka një tjetër kështu jo njërësit. Ka! Ah! Dhe jemi rikëthyre në studio me Robert Budinë, zënë e zotrin, regjizorin dhe skenaristin e filmit Streja Mesreve. E se la dhe arben Baraktaren për të vazhduar dhe pak minuta, nuk dojë mbaj shumë e di që jenit lodhur, Esela në fakt të jeritu në vlorë, por e me origin korqare. Për fundon studime në Akademin e Arte dhe për aktrim në vitin 2009 dë, e sela, një vit pas universita në shkonde të atër shtetëror të Gjenovas në Itali, dhe përvojën të atër nisë me role kryesore në pjesë rëndësishme të karierës tënde dhe maturgjisë botërore që për e diplomës, pjesë e brektit me regjitë të altim bashës dhe më pas kopshi me regjitë të kiqë e Londos, në adel kiqë e kitë andej. A roli që të kanë gjithur më shumë, e sela duhet të thënë, është aji i Julietës të Romeo dhe Julieta e mbaj mënda se të kamar kam të kampar ati sa e mi që i ishe më nga fika. Sa bukur ishe nga të roli. Po më ke bërë qartë e roli, di? Kam qartë për ty? Për mua. Në përte të, të them, po po. Për Romeo njo. Jo, fara jo. Qava për ty, më gëti se qava për ty. Dhe ka vitë kjo më abet? Po, 8 vjetës, 9 vjetë. 8-9 vjet Pasta ke luajtur edhe, edhe role tjera në kratë Roza Anagnostit, Luisa Gjuvanit, Shpije Bernarda Albës Roli që ka rritur, thua ti është rruth Të këthimi në shpi Pinter, me regjitë uh, Carlos Shakaluga. Që është shoku jote italian, me cili ti në vijen shpesh në studio Dhe që a i sonde nuk është ja. <laughs> tu Kar vetëm sot pa Carlo Pa Carlo <laughs> Kur, Carlos në Itali <laughs> Carlos në Itali, me turne A, unë vona më nga vesh që ju bështë unë se t'dia Bashketojmë? Po, jo. Kërë të martuar? Jo, me Karlon. Ska lidhje? Jo. Nuk është kërë karo që vjen <laughs> <laughs> si jo. <gles> të këtu jo, që jo. është <gles> po burjot, <zelan>. jo? Jo. Se këtë kapë. Jo. Më më thanë që, më më thanë që me kërë Si që është dhe nëzëshme. Jo. Më falë, berë se... të të rrua, ma, se nuk është e shumë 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 shumë. Po që jesera, ti e tonë në Italia, po Shqipërim i zemë? Po, po jo me Karlon. Mo, së isha i bilgjë që të e me Karlon, Po, edhe, edhe a është a lametë shuni. A të nuk e imparë? Ti s'ka ardhë njerë me atë të të ndinë studio? Jo. <gjubi> pa po, ja, është aktor dhe aji regjizor që është? Po, ashtë? është aktor. Ashtë aktor. Me... A, është aktor. Së më ka ardhë njerë me... S'kemi kemi punuar asë njëherë bashkë. A, dakord. Po pëse këshu? Së ka ndodhur. <gjubi> pa, po, ishtë aktor, është aktor Luan Itali? Po. Aktor teatri apo filmi dhe aji? Teatri dhe filmi. Teatri dhe filmi. Dakord. Karlo është jeshtë një miku jotë? Karlo është një mikë që e kam njohur në përmjetë tim. A, dakord. E përdo, në me dashurin studio, vëthë, për ta... Më shumë për të abërë të mua betë, dhe më zhujqish i herë dhe se dhja që ishte e Carlos. Një <laughs> si qeshë. E kam se rëzishtë. Unë të <laughs> betohë, Dariani, nuk, nuk e ka. për ja, ja. shaka. Uh, shumë e, e mdoja jo, për te dhe thashë, kur të vijen se Lara Sjedo, të atë pyres. Ja, për Shokun e eselës, italianin, e filmi jo nuk... Bëjmë shqipt filmin, kur të bëjmë një <laughs> <e> film tjetër. <laughs> Dakot. Uh, me qëra fjala, uh, eselan televizion uh, ke pjesë të seriali i famshën Komune Parisit. Pa pra partit basha. Dhe përveç përvoja me film, me metrajët të shkurtër, ta kini par me ekranin e matë në një rol shumë të mirë, vjen në 2016 me filmin që të të shokin. 2017 me prea më sreve. Ga, ka filluar në fakt që të vjezën e ja azotrin, po ju mund të akapin të anë i dojetë, jet, do dojetë për një kodë gjatë besoj, Berti? Sa të rezistojnë kine kinema, po kine marë. dita e parë është optimiste, pjesë mm. marja e publikut është optimiste, kështu që... Se para dhe se të luaj e të këfilmi Bertit, i Bert Budinës të sreja me sreve, në fakt, e selat, ti ke luaj të urdhe të cilë ku fluturues? Pas. A ka qenë pas kjo? A, se të filmi është bërë para të vjetë, është o Bert? Jo, në 2017 Në vjetën. Dhe fatos Berishës, pasaj me, dhe Mala me regjit faton Beraktarit. Që nuk kanë dalë akoma premierat. Bukur. Uh, e selat, në fakt, më thuaj, këj është filmi o të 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 Me metrash të gjatë, më duke. I katërti. I katërti. Me berti një vishën për para? Në për budinën? Po, po s'kishim punuar më për para. Një unë sigurisht që e një hja. Të tërë një jemi në, se pak jemi. Ka që jemi. kështë kështë më abete kanë fjarën, jo, një veshë shumë ka Jo, po, ishim takuar. Ishim takuar, ishim përshëndetur. Sa vazhdoj këtë film, se la ishte e vështirë orë jotë? Shë vështirë orë jotë, zërë më thotë, ishka për orën që keme... Roli im është shumë i ndryshëm nga Arbeni, nga Besniku. Mm. Uh, Kënë rol quesh? është? Unë që Vilma, vinë nga Tirana, jam një restauruese, jam ajo që restauroj ikonën që zbulohet mm. në këtë gjami. Mm. Uh, kështu që ndryshë, por kryo një, do me të nejmi të personat. Sa e bugurë, ikonën në këtë gjami, sa bugurë e tha, e sa <laughs> <roj> ikonën <laughs> në këtë gjami. Ma e në gjami jam ikonën është lejojnë, basi <laughs> lejojnë po. Ashtu zbulohet. Mm, bugurë shumë. Um, dhe... Më përqenë kjo absurd, ikona në gjami, pyta. Ha, e se le vazhdoj, se vërtet përqenë shumë. E gjeti papar kjo, e nuk që se ishtë dhe Sabinës, suaj Sabinës, bravo nga na jine, e papar Sabina. Dhe jam një personaj kundërt me besnikun, po që kryoj një mardhënje shumë të ngusht me të njerëzore. Aha. Dhe me thënë, e ndimojmë njëri tjetërin në zgjidhjen e këti konflikti të fest, të familjes, hmm. të kryoj një histori, nuk është mirë fillit dashurie, po shumë të afert me njëri tjetërin, Dhiçka që nuk në ndodhë në jetën e përdiqme. Nuk uh, një vajzë nga Tirana nuk i ndodhë që të shkoj dhe të komunikoj me një bari, që nuk ka shkuar kur në qytet. Mm. Po mua si esela mund të më ndodhë. Jo, po kërëjot një feeling apo jo në film midis jo dyve? Kanë shumë pika të përbashkëta, ta pavarësirë mm. se janë duket si kur vinë nga dy universitet të, të ndryshme. Edhe sa ishtë bari dhe pëse ti je komplet nga një tjetër profesion të jetë Mua më pëlqen shumë bota që ka kryuar këtë bariu në mes të maleve. Një loja s'keti i izoluar atyre mes maleve. të maleve. A? <të> Eksitu se është? Dhe bukur është? Unë e një shumë, një personaj që i filmës e shemë shumë gana shpirtërore, sigurisht. O pa tjetër? Dhe sa mm. fizike. Si më shikonë Arbeni me të sasio, plak. Ska fa e tipi që ka marrë të filmit <të> tejkën Arbeni, ne. Yta. Hmm. Po e sela, edhe zemë më thuaj pak. pak. E dhjeve mirë mir, mir vete në këtë film. Sigurisht, se për mua kjo histori, sado e, është pak atipike, po për mm. mua është shumë e besueshme. Mm. Unë në këto, në këto rethana, do t'isha sjellë në do njësoj si Vilma. Kështu që sigurisht që më pëlqeu. A, do t'isha sjellë njësoj si personajë? Po. Do kështë shku pak më larga, apo jo? Nuk e di. Si do t'ho? <laughs> për ata që dojnë me pa filmin, vinë Filmi? <laughs> film dhe shofin. A, shi <laughs> A kjo është e promo. Kjo është e promo, dhe zinë, pra taj duho vijë filmit. S'kemi asë një skenë lap gjëra, për që afime s'kemi fare jo, ja, në... Jo, jo, jo. Për që po. Që afime po, po, me lapa gjëra që jo. Jo, jo. Se nuk është lojë të filmit që duke pranon. Ka, ka, ka. Jo, yeah, jo. Yeah. Ka, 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 ka. Ha, ha, <laughs> si s'ka <Ja>, ka, plot. <laughs> Janë të përna dhe të përthana, dukshme dhe të pa dukshme. Po, pra. kjo është forë sa fuqia filmit vërtet. Bukur shumë. Se ka, ka një gjatë, dhe thën, që në dukje, dhe kjo është fuqia këti filmi, A? se kjo film ka një identitet vetin. Dalot, me njerë duket, duke që në trailer e plak, dalot me njerë. Në trailer, mm. dhe traileret natyrisht të regojnë gjëra, po më të vërtet ka i është si që një pru. Sigurisht. Që dal nga mm. dal, bëhet gjithë një e më i rëmbyshëm. Mm. Dhe pa, pasandaj, sepse krejt që ka prejk filmit, do në thënë temat që duke në qenë, do në thënë, prek familjen, prek temen qëndror të familjes, të fes, po mm. dhe dashuris, se dashuria është shumë prezente, nuk është abstrakte, do në thënë, egziston. Uh, dhe ka i, janë shumë gjëra që dalin, dal nga dal, gjithni më shumë, sa më shumë vazhdo në ritmi i filmit, a më shumë, uh, është bët gjithë njëm mm. e maj prekshëm, e maj thellë. Ishte shumë interesant... Kërkona që tha sela ishte... Ishte shumë interesant e sot ishin uh, disa të rinë në mgjes, që ndoqëm filmin, moshës 16-20 vjeqë. Mm. Kishin nga dhe... protesta jo? nga protesta jo? mund të ishën nga protesta. Së është Pa tjeder. Bëndë i pushim. Jo. Do ishte kërëvepër, si kur mm. të ishën nga protesta. Dhe uh, ishin shumë të prekur nga filmi, mm. në ma shprehen, më kapën rrugë, edhe ma shprejnë këtë, këtë prekje të tyre, po në lidhje me, dhe shatë e lidhje me lapën, e kupton? Mm. Lapa del kur funksionon shpirti. Bravo, kupton? sakt. Lapa nuk del këshu në për të se, për po në qëfë nuk atraktojsh, nuk vjen, nuk është ja, më abedi. Ja, shumë dhe kortë me ty bërë. Do më thëmë, lëviza i mekanizmi i brëndshëm dhe këtë mekanizm brëndshëm e ka të gjithë njerëzit. Nuk është se e kemi neve thjeshtë se po bëjmë një gjë këshu të qudishme. E shumë drejtë. Filmi është shumë i prekshëm, dhe të regon ato skuta që gjithse cili i ka brënda nesh që nuk e a thot kur tjetrit. Bërë, Qushtu... sa ka kushtua këtë film që ne do shofim të gjithë bashkë duke fëlluan nga... Po, me këtë punë është marë se bina, në fakt, po diku ke 600 euro. Dhe kam përshetu që këkria pra qëndra komptare, komptare. këtografis, dhe kam përshetu që një pas në përshetje dhe nga... Dhe radio televizion në Shqiptarë dhe kemi <coughs> bashkëprodhus rumun, që mori përsi për gjithë rumun. pjesën... Rumun? Rumun. Mm. Që mori përsi për gjithë pjesën e postprodhimit filmit. Tre me rrave një film që nuk duhet humbur, do t'im për shumë arsye, për shumë arsye përveç selës që kam ka mbiemrin Pyshyri dhe që një hua që të shofi këtë film, ky beso këtë film mund të shfaqet edhe edhe për të tuaj ja, apo jo. U shfaq në stonin në një festival të këtë me Burisa, me për, me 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 Kishtë e që dini dhe Shqipët, dhe më fëkështë. <laughs> Kishtë d -d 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 e nga 2-3 shqiptarë. E qëtia ishte që duke dal nga e, nga reshti ku ishim ullur në aktorët, e, përbali, u përbala me një qunë që tha shumë urime për filmin, në Shqipë, mm. në Estoni, në Talin. Se të duhet so të një që keni marrë një qmim në Estoni, apo jo, me këtë film? Jo, e ka marrë dhe? mondi një qmim. A, mori mon butina, mond dhe, budina, vlaj. Po në sa film ju nuk mori një qmim në Estoni? Jo, nuk e mori qmim në Estoni. Akoma. Jo, më Përfundoje, jo. E ka fjanë, jo, kërëma koma, s'këni marrë akoma një qëmim në një festival tjetër me këtë film. Po, ishtë kështë e i pari, Dako. shu që... Tani ku pritë të shkoj këtë film, bret, ma pojnë për i Tani, po presim, janë një 3-4 festivalet Festivale. tjere, por mm. cilat nuk e kam bërë akoma zyrtare, mm. shu që ne duhet presim të bënë ata zyrtare dhe pas taj të ta nëzirim dhe ne. Bukur shumë, me qëra fjala, e kam përgatit për ju, Arben, me qëfin më të mafë që më rikëthesh në studi e Sela, falenderi dhe Bert, Për të promovuar të film, e kam titulluar thjesht me tyllën e filmit, së më da bëjan dushe, Strea me Treve. No! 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 Vedëm se ju lutem shumë, përgjit e janë vetëm e një fjallar, Arben. Në no, regu. No. E se la ti e di, Robert gjitha shu. Atere, Robert Budvina, Strea me Treve, që farë të reje s'jelë për tolerancën mes besime fetare në Shqipëri, që ne nuk e dinin deri tani, Mm, nuk si në një të re. Nuk si në një të rrë. E se la pësiri. Sreja me sreve, a është një zgjidhje për të rargua rutinës dhe zhurë më së përdishme pra një rikë fin të natyra? Pa tjetër. Pa tjetër. Arben Baraktaraj, strea me sreve, Arben, dhe personajë i jytë Besniku, a të këthujen pas në femirin tënde në isnik të Kosovës kërishe bari? Në tansi. Në tansi. tansi. Këte e thash për ata që nuk e dinin dhe nuk e kapëm do të pjesën e partë bisetës me Arbeni, për ata që më brinë të arin. Arbeni në rinë e ti ka qëmë barizë në e zotri në isniq të Kosovës. Arben. Dhe tani po e luan këtë rol të filmi i Bert Budinas. Shumë interesante. E sela, në fakt, Robert Budinës, me amesedeve Robert, sa gjasa katë në betet pas tre, tani që studentët janë të gjithë në protesta. Jo, shtohet strea. Shtohet strea. E sela. Pysky li. li. Ashtë me dy y, kujdes. Pysky li. Bjemër së kjy, korqar është bjemër, e po jo, le të themi. Së mund të kishtë, së mund të ishtë ndryshe. Për mes të korqar. E sela, li. Shtreja me sreve, sa shanse ka t'i zbres me këm në tokë utopistët, me kokën me sreve, të cilë shpresojnë akoma se kjo vënd do të bëhet një ditë? Njëra këta është dhe Bert Budina, shpresojnë që kjo vënd do të bëhet. Sigurisht. Ti thua, ka shanse. Jo, s'kemi kopë më këmën të plakë. Më falë, më falë. Sa i lesë djeshën gjithë kërë. E shkëmë sa i bimë dërgjë është i mirë shumë, e dua shumë të bedim, e dua shumë të bedim, e dua shumë të bedim, e të bedim, e dua shumë shumë të bedim, e dua shumë të bedim, e dua shumë të bedim, e dua shumë të të bedim, e dua Nëse kemi në fakt. Po e, e di, po e di, po të kishe një vënd ku të naftoje, unë do vija dhe do isha një sojtë ke... si ty. Ju jeni edhe me shpi dhe me me mendim, jeni me shumë gjërë. Mendim s'ke vërë shumë, jo, kemë lënë juve, digjo. Po të shkojë të shpia berdje, do e kishe një rol, dhe. Po, tamam, aman, për desa së Të shkojë të kompania berdje, kështë një rol. Bra, për ka këtu më në rol, digjo. rolin e kam marë ka 5. 15 vjetë që e mëmë. E jam Unë, film, dhigjo, unë jam si punë e Arbenit, jam shpirtëror, nuk mi të lekët fare. O, Esela, Shtreja oh. me sreve, bo të thashtë, Arben, shtreja me sreve, atë jetë në djesin sigurie më pranë zotit, pra sigurie tonë në shpinë e ti, me kënë se është gjirua në majat e, në majat e larta? Po. Po. <të> Rob Budina. Rob Budina. Shtreja me sreve, Rob, dhe gjirime të përmale, atë stërvisin për ullje në gritjet në jetë, pra, atë mësojnë se si të mbjetosh? Mm, absolutisht, Po. Esela, sreja me sreve Esela, a duen gjitur për të mos prekur fundin pra në kohën kur s'ka oferta tjera? është shumë e rëndësishme që ta përmë këtë gjithë herë pas herë. Sigurisht. Arben Pajraktaraj, sreja me sreve Arben, pse duen gjitur pas i ke prekur majat e aktrimit? Pra, pse pranon Arben të luash një film të Bert Budinës pas i ke luashe në prodhime ekonografike në dërkomtare? Edhe këte e azauruan, por ne e thejmë për ata që tani. Aha. Por shpirt. Por shpirt. A rob Budina, strea me streve Rob, a na të regon se mali mi lartë është a i që gjendet brëndanesh, pra liria jonë personale? Po. Po. Esela Pysqyli, strea me streve Esela, ati e për iluzionin, si kur vendujen është një parajs, deri sa bie nga reja dhe shere aritetin që të rethonë? Ajo është një copës parajse dhe është e vërtet. Nuk, nuk bie nga reja. Ka që bie nga reja, po aty jo. Dhe ka shumë të drejtë, mja së të shikoni filmin dhe kuptoni. Arben Baraktaraj, streha me sreve Arben, ati zë dhe ato pak reze drite që kemi një jetë me rete zymë të apra. A është një film pesimist që na thosë se sa të ligjë i jemi ne humanët Ka rëshin njëri tjetërit? Jo, ka pache brënda. Ka pache brënda. Rob Budina, Rob, sreja me sreve Rob, sa gjasa ka të siel shiu me rete saj, pra të këtë shpërndarit të mirë në festivalen tërkomtare? Gjasat janë të mëdha, ja. Janë të mëdha. Qerë. Mos i folë qeri se me jek, i lërgohë vëtë mëndjenë. Flasë kameramanitë e sela për shqyri, strea me sreve, a të bënd të kesh rejtë të zezan në kokë, pra të kesh luhat i omori zemër? Jo, fare, fare, vetëm të bardha. Së të thash nga që keni gjiruar me sreve, pra që nuk është të keni pa shumë djelë me suje, jo, ka pasur shumë djelë. Arpen Baraktaraj, strea me sreve, a të bënd të ndërtosh kështjela me sreve? Po, Merci beaucoup, mon vieux. Mais merci à vous. Je te remercie euh, que, que, tu, euh, que, que tu viens comme ça de temps en temps euh, sur le plateau. Je ne sais pas si tu regardes un peu la télé euh, en France Non. Pas du tout Non, je n'ai pas du de la télévision. Je... Du... Tu n'as pas la télé Non, je n'ai pas de oui, télé. Et qui est-ce que tu as fait Française. Et française Tu c'est ça. Française, c'est ça. Et qui est-ce que tu as fait Et qui est-ce que tu që jeton në shpi pa par televizor, nuk e ka fare televizorin, dhe e sela gjithashtu, dhe ti jesela, e sela. E kam, po asu nuk e një. Po nuk e hap. Nire. Ti berti... Ma u si. Jo, ti e ke televizorin betë në shpi. Zhen regak pa. A si nuk shikon fare? Jo. Ja. A batere, filma, si pa tere një sekundë, kush e ka të mbyllë televizorin nga ju të tre në dollap? Shikoj filma u. Ti shikon filma. Arbena, e ke të mbyllë televizorin në dollap? Jo, së fare. S'ke fare televizor? Jo, se kam marrë apartement të rritë, s'kam fare televizion. Ska bukur. Dhe Shpeti do do marr një projektor marr projektor çka kanë von, televizor. von televizori çka <laughs> kanë te von, te von, te von televizori thet ledio te vondi te vondi te televizorit te vondi televizorit po pra, në von televizor atë thash <laughs> shumë sekrete mm. estela më jepake fut dollat televizorin apo ske jo, jo, fare jo kam sepse uh, shoku im i ndjek lajmet mm. por un nuk e preferoj fare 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 nuk e ndes nëse jam vetëm në shtpi kaloj dhe 10 ditë pa e hapur kur televizorin Ti, Robert, nuk e në vëzë shofër televizor, ti informuash jo, më mjetë të... Po, im, ato që ti interesojnë, nërë mësere, kur mm. merë informacionin se qërë do, e shofë. Mm. Por nuk e kam për konsumë. Bravo. Për as, jo jo në konceptin e... që se durojtë, do më thënë, e kam në konceptin e kursimit kohë. Po, që e ka shtonë. Po, që e si ka shtonë. Po, kam në studio. Esela, falem deri zemër që ishë në studio. Falem deri. Robert, urinë e për filmin. Falem deri. Filmi është gjitha kinemat, zonja zotërin, një si, si që thash, Cineplex, gjithandej, ndej, në gjitha tani shtalë, cineplexin që të anejë shtate Cineplex në qëtu ukshu, që mund të shikoni për qëtë në tuaj, ose në teg, ose gjithandej, ndej, mos e më bisnit të film, se të kemi aktor të mirë fil, të aktor të vërtet, dhe kemi një skenar, kemi një histori shumë të bukur, që uh, e ka shkruar Berti për q uh, dhe, dhe me regjitë të Bertit. Streja, mes reve. Falem derit. Igri pan nga kjo realiteti i të mershëm këtu në Shqipërin, nga, nga pisliku, nga, nga kjo, nga, nga, nga së zhuash, nga smogu i mafë që mërëni zhdo ditë në, në këtë qytetë, dhe shkoni atje lartë, afëvareve, do këna që të pak të një asa, sa, sa vazhdo në filmi, një ore... 23 minuta. Një ore 23 minuta. Fantastike. Rinë me mua sa të bëjmë bjullin tani, mos më ikni, është vetëm pak sekonda, taksirat dhe e fënderoj dhe një që me erdët. Jemi gati? Në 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 Jemi gati? Në në Ora 00.37 minuta për thënë që kjo emision i transmitohet për gjithë ju që konsumoni ekran dhe jo si këta tre miqët e mi miqë, që nuk shofin fare, për gjithë ju që vdisni për, për ekranin e vogël, kjo emision i transmitohet pas pak orosh në Klam Plus, zonja Zotrin, dhe ne bashkë të komi të prendhen tjetër. Nuk e di me që do e mbyllim sot emision letë ledion, me qa kripi ke pasu në mënd të mbyllim. Qelën tanon. Me qelën tanon, sepse uh, le situacione në në mërë të bona, do të themi. Kam vite që vi këtu dhe e mbju me këta si situata, që më kejshë. Fërë kishia, e, kujtjes, si jemi gati? Këshumë baron dhe kjo emision për sonte.